gjasht dhe Lis Shoshi me 211 cm e ti. Drita e yllit nuk qëndroi shumë dezur, megjithëse Çereku i parë nisi për fantazi për mysafirët pasi e mbyllën me shifrat 15-9. Kurse edhe perioda e dytë shkoi në favor të Trepçës pasi e mbylli pjesën e parë me 12 pike përsi. Ama në Çerekun e tretë vendaset filluan të ndezin turbina duke u munduar ta zbutin këtë përsi. Ishte i disponuari në këtë lojë Malcolm Armstead i cili shënonte thuajse nga çdo pozitë. Kënga për ylli nisi mba në periodën e 4 duke pas e përsin për herë të pa në ndeshje. Armstead rregulloi snajperin me 2 treshe radhazi duke bërë yllin të udhëheq 59-57. 9 metra! E përsia e parë e yllit në minutin e 37. Me gjithat mysafirët nuk e lëshuan nga dora fitore me Mikalet Mushiqin që qëlloi treshe duke e këthyre përsin për 3 pikve. Mushiqi tërhiqet për 3. Deri në fund kampioni aktual u mbaj duke siguruar fitoren me shifra 69-66. Nga një pozite vështirë, Gjuan